Të jesh drejtuesi një automjeti në Durrës është ndryruar në një sfidë, jo vetëm për mungesën e sinjalistikës, por edhe për punimet pa fat në segmentet rrugore kryesore të qytetit, ku trotuaret zgjerohen dhe rrugët ngushtohen. Trafiku dhe kaosi janë kthyer në bashkëshoqëruesit të çdo dite të secilit prej tyre. Problematikë që sa vjen e thellohet pavarësisht ankesave të qytetarëve mbi këto projekte. Punime që zgjasin pa parim, tabela informuese të munguara, këmbësorët dhe drejtuesi automjetesh në sprov se sa të aftë janë të çajnë këto rrugë të pambaruara, ku përveç plurit nuk mungojnë gurët apo bloqet e betonit, pengesa të zakonshme për komësorët, pavarësisht moshës së tyre. Ishte shumë mirë, e kanë bë më keq. Kujtë unë tash si kanë bë me këto zigzaket. Nuk e di tash, kjo ishte shumë e gjerë, tash e kanë ngushtuar, nuk e di. Është trafik, bëhet trafik, nuk e di çfarë them. Vështirësinë kalim sa dush, makinat kanë, njerëzit kanë. Nuk mirët vesh se si qysh, një këne, një anë, s'ka viza, s'ka ndarje, s'ka... është bën një ashtu, e zvarisin, kujtë unë pëse e zvarisin. Rrugës e ja, rrugës gjithë po kalojnë rrugës. Ska, trotuaret janë zjeru, po njerëzi kalojnë në rrugë, për të abit. A të baku me trotuaret, të kalojnë në rrugë makine, që të bëjmë? Po edhe rizikon, ajo dihet. Rizika është në fase, ne si në mos jarë, ne kemi pasuje, pa... jemi pasuje me zi kalojnë. E të punoj me rinë më të shpeta që të bëjmë, se tani aksidenti ndodhë kur të duash. Edhe në trotuar të jesh ndodhë. Po jo kur ka shkak, pas e për të ndodhë. Ju bëhet kështu që të punojnë më shumë, më shpejt. Pallatet e reja që ndërtohen, rrugë që rikualifikohen vazhdimisht, duke shtuar rreth rrotullimet, por jo vendet për qëndrimin e automjeteve. Në këtë prag fushatës zgjedhore, Durrësi është një kantier ndërtimi, ku kompanitë që kryejnë punimet, pavarësisht se paguhen nga taksat e qytetarëve, luajnë me durimin e tyre, duke komanduar një qytet të çorientuar dhe pa një krye bashkiak të zgjedhur.